Vendimi i fundit i gjyqtarit të Fierit Piro Sota, i cili liroi tre autorët e vrasjes së 57-vjeçarit Pelivan Sinarrapaj, gjallë pasiguri nga inekzistenca e dorës së shtetit për banorët e qytetit ku ndodhi ngjarja e rëndë. Goditjet barbare me shufrahekuri në kokë dhe në trup nga tre persona i morën jetën 57-vjeçarit, por kjo me sa duket nuk ishte provë bindëse për gjyqtarin Sota, që t'i linte ata pas hekurave. Të pasigurt për mbrojtjen që duhet i ofrojë ligji, qytetarët e dënojnë veprimin e gjyqtarit që sipas tyre në vend të vendoste drejtësi, po nxit vetë gjyqësi. Për secilin këtë ligj. Ka ligj s'ka. Po s'pa dhe ligj s'ka asgjë. Bota ka të vrashin kafsh, është 2 vjet e gjysëm. Po të vrash njëri? Nuk e kuptoj. Ka marrë një qëndrim jo të drejtë. Domethënë vritet popullit mbar vetë hakmarrjen njëri me teatrin. Shteti ku është, gjykata ku është? Vret njëri u njëri në tjela një qashë, kështu edhe një zokë shirak duhet të ndëshkojt aji. Ska tri ma sot në shtetë. Shtetë dhe gjukata për vepron njëzit bëve gjysin e tyre. Për ne gjukatët janë hajdut, janë mashtrus. Ti kanë bëgë të veprime. Nasi më s'ka vepruar drejt. Gjukata duhet ma e masa që mos të ndjallë dhe rrasë, që mos të shtojt me viktimat. Osu që drejtësia që të veproj, nuk shuhen gjakrat dhe duhet më keq. E shumë e pa drejt, veprimi. Mërlëshim ati gjë vret, edhe i del lëvis lirës, duhet ligje penalisht, personi fajtor. Heqje së drejtës për të ushtruar profesionin është masa me drejtë si pas qytetarve, që duhet të ndërmeret për gjyqtarin Sota, i cili me vendimin e ti shkel të drejtate tyre. Shkojnë të gjendje ati gjukat i ka bëgë veprim, ka shkelu drejtate njëriu, gjukat e qëpen, për të punës. A i du të pushon nga puna, ka i du të hequra jo, titulli që ka si gjyqtar. Atas s'kam pësuar asë një dhe tani gjyqtarë. Da shë ta japi masën në regullë, da shë ta japi keqë. Ata prap gjyqtarë njële, edhe. Kush ligji? Atëre kush ta mbronë neve? Policia pranda janë, gjyqtarë pranda janë për gjyqet. Ka vend për të parë, edhe primi një vend gjyqata. Prokurori, tjera dhe. 57-vjeçari Pelivan Sinarrapaj u dhunua nga tre persona që njite dhe humbi jetën pas disa ditësh në spital. Për vdekjen e tij askush nuk është në qeli, pasi gjyqtari Piro Sota në datën 31 janar vendosi ta quajë arrestimin e të dyshuarve të paligjshëm dhe i liroi ata nga burgu duke e firmosur masa minimale sigurie.